Në emisioni Leadershipi dhe Inovacioni, këtë javë do të kemi të ftuar profesor doktor Fadil Çitaku, themelues i Akademisë së Shkencës së Leadershipit në Zvicër dhe drejtori i emisionit Leadershipi dhe Inovacioni. Çfarë është leadershipi dhe modelet e leadershipit sipas profesor Çitakut? Çfarë është neuroleadershipi dhe si mund të bëhemi ne drejtues kompetent? Cilat janë sugjerimet e profesor Çitakut për arenën e politikës shqiptare? Cili ka qenë roli i tij në organizimin e shumë konferencave kombëtare dhe ndërkombëtare për diasporën shqiptare? Pse pikërisht ky emision filloi në televizionin Alpse? Për këto dhe shumë të tjera, ju ftojmë të na ndiqni ditën e shtunë, në datë 15 janar, ora 19:00.